Allah, Zoti i qiellit dhe i tokës, mos na lër asnjë çast pa mëshirën tënde. O Allah, nëse zemrat tona janë lodhur, na jep qetësi. Nëse sytë tanë janë mbushur me lot, bëj ata dëshmitar të afërsisë tënde. Nëse kemi gabuar, na fal me faljen tënde të pakufishme. O Allah, na hap dyert e mirësisë nga aty ku nuk e presim. Bekoj familjet tona, fëmijët tanë dhe ata që duam. Largo prej nesh brengat, frikën dhe çdo pikëllim që rëndon zemrën. O Allah, mos na bëj prej atyre që harrojnë ty në ditët e lehta dhe mos na lër pa ndihmën tënde në ditët e vështira. Na dhuro zemra që të kujtojnë, gjuhë që të falenderojnë dhe vepra që na afrojnë tek ti. O Allah, na bëj prej banorëve të xhenetit dhe na bashko me të dashurit tanë nën mëshirën tënde.